Mirëmbrëma shikuesnderuar dhe mirë se vini në emisionin 90 minutës të Arenës. Edhe sonte do të bisedojmë për futbollin kosovar, ku dje Federata e Futbollit të Kosovës shpolli laureatët e vitit 2015. Për këtë në studio kam 4 mysafirë, dy prej të cilëve janë pikërisht laureat. Gani Sejdiu në krahun tim të djathtë, shpollur trajneri më i mirë i vitit. Mirëmbrëma dhe mirëse erdhët. Gjyqtari më i mirë i vitit është Gens Nuza. Mirëmbrëma dhe mirëse erdhët. Në studio janë edhe Bekimi Sufi, trajneri i Dritës. Bekimi, mirëmbrëma, mirëseerdhët. Mirëmbrëma. Bashkë me Bekimin në krahun e majtë është edhe Faruk Statusi, i shpullisti i mirënjohur. Faruk, mirëmbrëma, mirëseerdhët. Mirëmbrëma, mirëseerdhët. Në shpallën e laureatëve, reagimet më të mëdha ishin tek formacioni i vitit dhe futbollisti më i mirë. Do të shohim së pari kronikën dhe do të rikthehemi në studio. Me shoqëri përfaqësuese së Kosovës dhe i skuadrës gjermane Saint Pauli, Enis Alusha zgjedhur futbollisti më i mirë në Kosovë për vitin 2015. Në një ceremoni të organizuar nga Federata e Futbollit të Kosovës të shtunën në Hotel Emerald, u ndanë shumë shpërblime tjera përfshirë dhe formacionin më të mirë të Superligës të përzgjedhur nga 12 trajnerët e elitës së futbollit kosovar. Ceremoninë e hapi të shpallur kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, Fadil Vokri, i cili paralajmëroi se maji do të jetë muaj i pranimit në UEFA e FIFA. E di që jemi në fund të tunelit, rritëm po e shohim, por deri sa në frymën e fundit bashkë me gjithë ju, do të realizojmë edhe këtë sinim, siç u realizuan edhe shumë diçka të tjera. Unë kam besimin tuaj, siç keni edhe ju besimin tim, se ne nuk ndalemi, bashkë jemi në FIFA dhe në UEFA dhe ajo të ndodhë në muajin e maj. Fitues i çmimit kryesor Enis Alusha është shumë i kënaqur me çmimin e fituar. Ai për mikrofonin e Tribuna Channel ka deklaruar se 2016 do të jetë viti i pranimit në arenën ndërkombëtare. Është për mua një ndjenjë e mrekullueshme dhe nderë e madhe me marrë këtë çmim. Faleminderit kombëtarës, faleminderit shtabit teknik dhe selektorit Albert Burnjakun për besimin e tij në cilësinë tim. Faleminderit të gjithë bashkëlojtarëve këtu në kombëtarës të Kosovës po edhe në klubin në Gjermani, pa kolektiv dhe pa ndihmën e tyre ky çmim është i paraqitur. Pranimin na me që s'di sa vjet për presim edhe shpresoj që këtë vit na pranon UEFA edhe FIFA për me ja tregu këtë botës cilësinë tonë që e kemi. Besoj që jemi në zhvillim të mirë, kemi gjeneratën shumë të fortë të futbollit, besoj që kena mundësi me arrit shumë. Me votat e trajnerëve të skuadrave të Superligës është zgjedhur formacioni më i mirë i vitit 2015. Granit Kolçi, portieri i Fernikës, do të zhvotuar si më i miri, derisa në krahun e djathtë është pozicionuar Besnik Krasniqi i Gjilanit, në të majtë Liridon Leci i Ajvalis, derisa qendrën e përbëjnë Fidan Asoni i Gjilanit dhe Arbër Prekazi i Ajvalis. Në mesfush nga një vend në përbërën e vitit e kanë zënë edhe Bear Maliqi i Fernikelit, Argjend Mustafa i Trepqës 89, Talan Dajoku i Drenisës dhe Benjamin Emini i Llopit. Sulmen e formacionit të vitit e përbëjmë Leon Kurtisha i Trepqës 89 dhe Kasrët Regja i Besës së Pejës. Kurtisha i shpallë shënuesi më i mirë në Kosovë duke rëmbyrë kështu këpucën e artë të futbollit të Kosovës. Çmimi i golçënuesit është një çmim individual. Mirë po, kjo më jep shumë vullnet për të ardhmen, që të punoj sa më shumë dhe të shënoj sa më shumë gola, që të ndihmoj edhe ekipën time, mirë po edhe të rritem vetë si lojtar. Edhe 11 vitit jam shumë i lumtur për këto dy çmime. Është era dy radhës që i fitoj. Më japin shumë vullnet, më japin shumë dëshirë për punën e të ardhmen, kështu që unë nuk do të ndalem që të punoj dhe të arrij sa më shumë sukses se kësaj lloji edhe në të ardhmen. Lojtari më i mirë në futsal u shpall Ramadan Ola i Libunit, të cilit takoi edhe çmimin e shënuesit më të mirë, por ai nuk ishte i pranishëm shta marrë çmimin. Ashtu si shpritu, i trajneri më i mirë në Kosovë për sukseset e arritura shkoi në duart e Gani Sejdiut, ish trajneri të Fernikelit, i cili fitoi titullin dhe kupën me skuadrën nga Drenasi. Mbretëresha e futbollit femëror për të katërtën herë u zgjodh qendresa Krasniqi Ajvalis, e cila gjatë 2016-s synon Evropën. Ajo la në vendin e 2 Zelfie Bajramajt 13 qershorë dhe në të tretin Djelza Musajn e Mitrovicës. Jëmë shumë e lumtur që e fitoj këtë çmim për herën e katërt herë. Mendoj që kam punuar shumë për me arrit gjithë të suksesin futboll. Do të vazhdoj me punu alo ma shumë me arrit alo ma shumë suksesin futboll se futbollin më pëlqen ma shumë.
kurorë regjistorit më të mirë shkoj në duart e Gensnuzës, i cili fitoj këtë epitet për herë të dytë në karierë. Punëtori më i mirë sportiv është përblyja e Krem Elshani, kryetari Fernikelit, si dhe Ali Sheni që jeton dhe vepron në Turqi, e që mori e titullin si punëtori sportiv i diasporës. Elshani është prej kënaqur me çmimet e fituara pasi klubi që ai drejton mori dhe çmimin si më i miri i vitit. Ne së pari falenderojmë federatën për këtë shpërblime. Kjo është një punë e madhe e imja dhe gjithë stafit ton. Është viti më i suksesshëm për klubin ton, që gjatë vitit 2015 ne fituam të gjitha trofejt e mundshëm. Unë i falenderoj gjithë bashkëpunëtorët e mi, stafin tem, drejtorin e klubit dhe gjithë donatorët e klubit për këtë sukses që ne kemi arritur gjatë të vitit. Nuk mungoi edhe çmimi Fair Play, i cili shkoi për Drenicën nga Skënderaj. Ullisi më i miri i ri është Palmal Sorajeti i Prishtinës, i cili është prashëm i lumtur që rëmbeu kosmim që për të do të thosë shumë. Gëtë vetë edhe në kena posë shumë vështërsi në klubin Prishtina, dhe gjithashtu e falenderoj Federatën e Futbolit Kosovës për këtë qmen që madha, dhe gjithashtu trenerin tim Kushtrim Munishe. Shka prej të i 2016? I 2016 prej shumë sukseset më dhe besoj që do t'ja rriti të gjitha. Federata e Futbolit Kosovës shpërbleu të gjitha ta që kontribuan për futbolin e Kosovës në dër vite. Thord Grep, Hysni Magjuni, Arsim Femiu, Ilas Sina, Abas Kosumi, Bajram Krasniqi, Gjedet Gashi, Luan Prekozi, Bajram Neziri dhe Fatmir Kuqi u shpërblyen për kontributin e dhënë ndër vite për futbollin e Kosovës. Me mirë një e post-mortum nderuan Amdi Tovelani, Gani Ajeti, Shanan Hajrullohu, Masav Shola, Bajram Bordhe, Jahma Liqi, Femi Labashtica, Sadri Hyseni dhe Fatmir Sopa. Për vepër jetësore në podium mund gjithë Ajs Shësholi, trajneri njëri futbolit kosovar, si dhe i gjyqtari ndërkomtar Shinasi Berisha. Mirë njohet nuk munguan për shëqatën e gazetarë sportiv të Kosovës, si dhe Ministrinë e Sportit, Raiffeisen Bankën, Air Prishtinën, Valën, Emeraldin, Digitalbin dhe Policinë e Kosovës. Rikthejemi në studio, mysafirët e ftuar. Gani Sejdiu fitoi gjithçka në vitin 2015. Si do ta vlerësoni këtë vit? Titullin e kampionit, kupën, superkupën dhe kampion vjeshtor. Nuk ka pasur të tjera, no. Po, normal, do të më llogarisë është sukses, s'diskutohet ajo, edhe normal një sukses i programu me ndoj në detaje nga i gjithë klubit, dhe më thonë, një sukses i përbashkët i gjithëve, duke fillu nga kryesia klubit, stafi, qytetarët e Drenas, e Tigat, e si gjithë, domthonë një punë e përbashkët dhe mendoj që ka qenë shumë rëndësi për këtë sukses që ka funksionu shumë mirë hierarkia e klubit, do thotë. Janë respektu se cili me ato kompetencat e veta edhe mendoj se ajo ka rezultuar që të kemi të suksese. Diskutohet që ka qenë një rrugë shumë e vështirë, shumë e gjatë, sepse gjithmonë këtë rrugë ekzistojnë pengesat mëlloja të cilat duhet mi ka përsyje dhe duhet mi përbalu. Përveç aty në fizike, në ato psikike, dhe thotë presjoni shumë i malë, mandejti, fillim e ke pas pak ma letë, po mandej ku kemi hyveç në atë fazën, ku veç jemi logarit kampion, do më thomë, jemi hy në atë garen për kampion, që fillim e shë nuk ka qenë objektiv hyn, mandej veç ka qenë ma fështirë, sepse veç a i urrit a i presjoni i qenë kampion, edhe gjithmonë a i presjon gjithmonë është ajo shumë më e vështirë me përballu, sidomos me një ekip e cila nuk e ka atë, domethënë traditë, nuk e ka atë përvojën e kryptuar, domethënë në atë nivel. Por mendoj se thashë një herë me një punë të përbashkët është më rëndësishme që ja kanë arritë dhe diskutohet që nivet shumë i suksesshëm. Edhe në aspektin tim personal, po edhe të klubit që gjithmonë është më rëndësishme dhe është që gjithmonë këto edhe rezultatet dhe thonë edhe të mira të jenë reciproke, më dhe gjithmonë në këtë formë janë dhe thonë sukseset ma të mira. Gensnuza, gjyqtari më i mirë i vitit 2015, e pristin të një vit e tilë? Po, normalisht është era ime e dytë që shpallëm si gjyqtari më i mirë i vitit. Falë punës dhe angazhimit tim që e kam bërë gjatë gjithë vitit, një vit i sukseshëm, jam përkushtuar mjaft gjatë ti viti, si në aspektin fizik, po ashtu dhe psikik. Një profesion, për thëmë profesion të ashmon, një profesion i dytë, mund të thëmë, shumë i vështirë, i cili lip një angazhim maksimal, dhe
një vendesmëri në momentet caktuara. Besoj që kam gjikuar me gjithë arsenalin tim që kam pas dijes time, mendoj që kam qenë I drejt dhe kam gjikuar atë që kam pa dhe që kam ditë. Nota mesatare, sa ishte? Nota mesatare po qarkullon e për media që ka qenë 3.95, por ajo notë është vetëm e... është nga federata e dalën? Po është e dalën nga federata, gjithsesi normalisht, po është nota e sezonës vjeshtore, vetëm nota e sezonës vjeshtore. Mediat e kanë marrë sikur se ka qenë I tërë vitit, e tërë vitit është 3.85. 3.85. Po, kështu që 3.95 është vetëm e sezonës vjeshtore. 3.85 një notë cila më ka bërë gjyqtarin më të mirë, por duhet kujtuar që Federata e Futbollit Kosovës për të shpallur gjyqtarin më I mirë janë edhe disa kritere tjera, cilat besoj që i kam plotësuar dhe besoj që e kam arrit me plot drejtë si çmime si gjyqtari më I mirë I vitit. Bekimi Sufi, trajneri I dritës, njërë për trajnerëve që votuan për formacionin e vitit, po të I reagime, si do të komentoni këtë formacionin? Keni votuar edhe ju? Gjithmonë ku zgjidhen këto laureatët, mendoj si në Kosovë, si në rajon, si në Evropë, ka polemika dhe ka të pa knaqen me përzgjedhje. Në mendoj se po të përzgjedhë këtë një formacion tjetër, një mdheq, pa prap do të kishtë këte të pa knaqër. Po, mendoj përveç trenerit dhe gjyqtarit të cilet janë pa kontestushëm, mendoj se ka vend për gjithë. Edhe kjo është e mirë kritika dhe për këtë është edhe të luftohet edhe për të nëzijet vend. Nuk diskutohet që ndoshta përzgjedhe e cila bot si cili trener ka atë shine vetë, dhe bazohet në diçka. Nuk do të thotë që edhe ne trenerët jemi të pagabushëm, nga njëherë gabojmë, nuk diskutohet, po ato janë të paqëllshme. Mendoj se po të zgjeshëm edhe dikë tjetër, mendoj se gjithmonë do të ketë të ankuar, po prapë thëmë, numri më I madh I sportistëve, mendoj lojtarëve më të mirë të vitit janë prej Fernikeli, gjë që është e pritur, për shkak se... Formacion nuk janë, janë vetëm dy. Jënë dy, nëjse, unë e mendova, në atat të cilë të një kam, po edhe atat të cilë janë, kemi dy pej Trepqës të thënon, dy prej Evalis, kemi pej Besës, kemi dy ekipet të cilët kanë qenë mbrapa Feronikerit, dhe më thonën, numri më I madhi lojtarve bazohet edhe në të arritorat e ekipeve. Kështë që, po thëmë, ndoshta për dika është I pa drejt, po është e vlerësim e trenerit, për kanë të votaj. Haruk, duke se jeni njërin të ratat që keni reaguar dhe këti formacioni. Në randë por, dhe më thonë, nuk diskutohet se... E lusim vë regjind në... Se cili për ne... Fotografin e formacionit. Se cili për ne dhe më epat mendimin e vetë dhe qyshe shë e mas miri. Nga kondi vetë. Unë mendoj se... Të gjithë ta futbolista dhe më njën futbolista cilësore dhe meritojnë tjenë ose të shpallën. Por gjithmonë duke u bazuar në ato duhet njësët, se cili prenerit duhet njësët pra jasoj se jënë cilësor, por në këtë moment e meritojnë me qenë një mdheqin e vitit. Kjo është pyetje. Unë mendoj se kjo një mdheqe që është bë, dhe më unë, nuk është as pak reale, nuk di që kanë vëtu e trenerat e Superligës, nuk di se që kanë po trenerat e Superligës, por nuk po du me qenë, Se unë jem trener, jësë jem trener endi, do më jem trener I ri edhe... Dilemat Faruk në që se... Po, bekim, unë kjo është mendimi jam, nuk do me thonë që unë e kam drejt, edhe do më unë që është ashtë që po thamë, unë kjo është mendimi jam, na I në orë me shprej mendimin, do unë mendoj se nuk më një futbolist I cili 6 mui pushën, 6 mui lunë dhe hem një me që vitë. Kjo është Aulion Dajor. Shohim së reqë formacione dhe e lusë regjint në... Kjo është Aulion Dajor, 6 mui dhe Nuk mund mësë me qenë vitë funit, asë një futbolist I Feroniklit. Gjitha kupët e vitume. Me qëfar logike? Shqala për Lavdar Ladrosin, Fitan Garbjeshen. Nuk mund me qenë kapiteni Lopo, që nuk diskutuat cilësit e tina, për ligë e sport. E dimna shfar cilësit ko ligë e por, qash mu I kallu ligë po. E në është një mështë vitit. Dhe Benjamin Emini. Po dhe kjo është për... Pra për shë informacioni... Nuk mund me qenë Arjen Mustafa, nuk I mund cilësit, para që Merja statistikën që Malilshonit që ka gabu për Ferenikli.
pozicioni ku unë argjendi dhe që mali mendoj se dalon. Unë mendoj se këtë gjë. Unë po mendoj, unë e thash. Po Trepça 89 ka qenë në finale të kupës dhe lojrat të cilat i ka zhvillu, mendoj se i vetmi lojtar ka dalë në sipërfaqe, edhe unë e kum votu argjendin, edhe mendoj se absolutisht s'kum pas dyshim momentin e parë që më ka dhënë në rasti. Ajo është po them, tash Faruk ka vend për përmirësim. Unë thash, po vend për përmirësim. Unë po mendoj, ky mendim jam. Do të thonë që është kështu. Edhe unë thash edhe në fillim, pa diskutim se këta lidhor kanë këtë kancelsi dhe këtë meritojnë. Po dikush në këtë moment është gjin më mirë këtë vitin kalendarik, dikush nuk është gjin. Edhe unë mendoj se këtë formacion do mund kodë kodë 2, unë këtë formacion mendim jam, nuk e shkon informacionin tam, që kom unë të shoh, domethënë. Cili do të ishte? Unë ish 3-5-2. 3-5-2. Orbër Prekozi, Lapidër Ladrëzi, Alban Dragusha, Besnik Rastici, Lidra Leci, Fuad Karabegu, Behar Maliqi, Qemal Elshoni edhe Dusul Must është këtë regullë, për tjeri nuk diskutohet. Unë mendoj se një Fuad Karabegu cili me vali, nuk e dje e këshu dikush lejta e valis. Perfekt lejtor. Perfekt, ka kontribu, ja zakonisht mirë. Një Qemal Elshoni që ka shenu shumë gola, ka bu asista, 5-6 asista e ko, për një kampionat. Një Lapidër Ladrëzi stoper që është mbrojtja më e mira, jep 6 gola si stoper, mos më qenë një mes vitit. Kjo është po mendoj unë. Gjithkush e sheh ato në mënyrën e vet. Unë po mendoj, prapë thamë edhe thash edhe në fillim. Nuk diskutohet cilësitë e këtyre djave krejt. Tash na kur e folëm këtu dikush më prek. Nuk ka nevojë më prek. Po e meritojnë këtë moment as e meritojnë. Kjo është. Po nashta unë se kam mirë. Unë gjithmonë po tha mendimin tim për shpreh. Patjetër. Unë mendoj se përpos që tha bekimi nuk diskutohet, ka vënë kritikave, nashta më thitë këtë mesa më bëu apo rënë, do kritika kanë më dal. Gjithmonë ka kritika. Po është mirë kur ka kritika, do bekimi, dha unë po them, është mirë. Po unë mendoj se ky kishte më qenë informacioni më mirë edhe mendoj se këta futbollista çak unë çak un po çajim qen aktiv gjatë këtij viti, unë mendoj se këta futbollista e kanë merituar më qen aty. Bekimi po thot. Apo e thua me Talanta Jokun që 6 muaj ka luajt? 6 muaj ka luajt? Ndoshta. A mund me i? A sipas trajneri ka këtu. Pa, jam më hullu cilësi të Talanta Jokun, se vetë kum luaj me Talanta. Kum luaj me Talanta, me vërtet Talanta është lojtar cilësor. Nuk i mohuat, por kalon vetëm 6 muaj. Nuk i mohuat, a ne asnjë mënyrë të zitë tina. Ka shumë forta këta 6 muaj, diskutoj. Nuk diskutohet. Edhe është lojtar zor, edhe është amon djalë, është njëri i pjekur. Po nuk mund me i për 6 muaj në mes. Viti kaluam ka qenë gjithçka për Feronikin dhe shumë pak lojtar kanë dalë sipërfaqe. Mendoj se Taulanti ka pasur një paraqitje të mirë këta 6 muajshin e fundit dhe po dhe me Drinicën ka qenë lojtari kryesor, bardhi kryesor i lojës, ndoshta po them, tash edhe ka bua ajo që të votohet duke po lojtë e fundit, ndoshta kemi harru, po thëmë, edhe kriteret të cilat ndoshta dhe federatat duhet jepë. Mos harrumi se... Sëllat jenë vikate? Po, unë e ku marrë vetë, edhe treneri e kena marrë, nuk ka kriteret, do më thonën, duhet të hynë lojtarë të cilë kanë qenë prezent në kampionat, për shembull 2015, 2016, qershor, tash. Në qëfë se prapë hynë qershor janar atëherë, është vit kalendarik. Për shembull, mos harromi kemi një Bujar Shabani i cili ka pas paraqitje të jashtëzakonshme, tash unë e kam qenë skeptik, a duhet votohet ai apo jo? Apo kupton, këtu edhe ne kemi te trenerat kemi rënë dilem për shkak se është bën atë formularin në bazë të lojës të cilën ju aplikoni të votohet, kështu që secili po thonë, ndoshta unë luaj me dy mbrojtësa. Është shies. Po, e shies dhe tash këtu po thonë, ndoshta kriteret do të përcaktohen. Do të vjen një formular ku thuhet pak ma decidiv që dhe na si trenerat e kemi ma të letë. Për shkak se thash, ndoshta ky Taulanti s'ka lujt në stinurën e kalum, po kemi lojtar për shembull Gjevde Çabani tash është ena, unë s'kam drejt me votu. A ka qenë kampion me Feronikelin, tash po thëm, ka vend, është Hagjishala, një lojtar jashtë zakonshëm, mës të harrumi, po... Dhe kema, ka logikë si mas te, kontributi... dhja e funit, e një mëzës të vitit mës me qenë lojtari Feronikelin. A ka logik. Vesh me morë, logikisht me analizu. Vjetë kampion, krejtë kupat e mëshme, si vjetë kampion vjeshtor. Krejtë, do në qartë. A ka logik, mës me konë në kodrë gjëtë funit, lejtar i Ferenikli. Mos shkom, jemi që më nejë, mës e me. A ka është, kur qëfar, kur qëfar logikë në po? Trener, ti s'ke posëm drejtë, ti votosh lejtar i Ferenikli. Jo, shë që, to qashtja, mu Faruk më pëlqen një aspekt, kënë një farforme kështët mundet me dëmtu vetën në aspektin profesional, kështët e sinceritet, sepse sinceriteti, ja, absolut, kjo, unë këto e qëmaj, sepse shumë pak o njerë që e thujnë, vjarë nështë, edhe shumë dhe drejta, ja, dhe
edhe ne do shumë me marrë shembull si rastet që realisht jeni në një vend shumë vogël, në një Kosovë shumë vogël, ku realisht edhe ne po do të pak me pas kujdes edhe kur prononcohen për diçka, sepse gjithmonë dikush preket, edhe pse nuk është reale u prek, sepse do të thonë kritika me vend gjithmonë është dhe më poshtë mirëseardhën edhe do të thonë i shërben kritikës. Për njerëzit që janë të mençëm, ju shërben kritika gjithmonë për të mirë aty. Tash, unë nuk kam pasur drejt me votu, unë pajtona me Faruku, pajtona edhe me Bekimin. Kjo, tash pse pajtona me Bekimin, sepse është kolegi imi edhe unë e di që është, dhe më se cilë e ka shqiene vetë, filozofine vetë, edhe se cilë do të tëtë, kër e bo një formacion në sistem, në filozofi, bazohet diçka, në basë të asojnë, më ndeje bo në përzjetë. Dhe më është shijes, që se cilë dhe më ka drejten ekskluzive me vendosë basë shijes. Tash, nëse e referohemi tash aso që a tha Faruko, është e vërtet që edhe unë ju më befasu realisht që nuk ka qenë asë një lojtar i visë fundit të Feronikit, do të thëtë formacion e vitit. Sepse realisht dësh tash, edhe njësi trajnë, tash po du me vi pak edhe me kritiku edhe vetë vetën edhe gjithë pak trajnë, një farforme kështë kritik profesionale, mendej. Edhe një do të pak me qenë pak ma objektiv, duhet me pasën kujdes në zgjedhën, do me na, edhe nëse s'ka kriterit, na duhet me jashtë vetë vetë kriterit, sepse në fundit, analiza jonë edhe vlerësimet tona janë mbi gjitha. Ashtë mi vlerësimin e ju si gazetarë, do me thonë, pa u opendu, do me thonë, po klasë në aspektin e përzgjedhës, apo, dhe qka. Ashtë, vlerësimi është mbi gazetarë, është mbi shikust, mbi kryesim, mbi gjitha. I joni është aji fundit ma profesionale që vlerësohet. Për ata shtyna du të me qenë pak ma vigilent, ma të kujdeshëm këtë aspekt që kur dhëmë si vlerësimesh, me mëndu pak ma shumë, dhe thëtë, pa mërësisht që nëse në gjenësin e kom një lejtë simpatie, po nëse Faruku një farforme i ka plëcu ma shumë kriteret, unë prapë du të ka una profesionale pak ma shumë fokusë. Dhe me dhe që këtë aspekt du të pak me pas kujdes, me shequna vetë vetë i miqit kriteret, sepse në gjonat ndishme, në gjonat për shemë që, unë e po duve të mund ndërri edhe një gjonë. Po, edhe në sugjerim e kësha po, dhe më thonë, pe që ka ishë 2 vjetë përzgjedhja e futbolistit dytit, e dytja e petrit. E dytja që përzgjedhja dhe më thonë me edhe njërë. Edhe unë jam pro... Ka pasë reagime për dhjetë që në atë gjithë mund. Ja, absolut, ure mendimin temë. Edhe unë jam pro asojnë a mozje, sepse ata e në Kosovar, ata e një për përfasusin e Kosovës, gjithësëse, edhe gjithmonë e kanat përparsi, sëse e në nivel matë nërë. Përzgjedhja ty në futbolistit vitit. Po tash, kras kësaj, unë e kësha fut edhe një shpërbim tjetër. Futbolisti ma i miri i kampionatit tonë. Arsyja është, sepse na pidim gjithë që nivelli jo në shky. Na nuk kemë pa jasë futbolista ta trenirë që shky nivelli. Po me put për shkak me regullu, pak me respektu, edhe më jodhon me motivu këta që me ndik ta vetën vlefshëm, këtë kampionat këpërin, kjo është i joni, na nuk mundu me ndryshu. Më mborë kushtrem për kriterëve, shembo për thamë, po. Nëse lojtari për një vjetë merë për shumë të tërkat e kartonat kuq, pa më varësisht që i kompanjenat mund me i. Për shumë të tërë Besnik Krasniqi nuk i mohën në cilësi. Absolut, ja unës. Po Besnik Krasniqi ka morë tre kartonat kuq si vjetë. Ka posër edhe lijetë si tre kartonat kuq. Ja, unë e këtë lijetë lojtarë perfekt. Vërshënusja e valitë që nuk i mohën në cilësi që me të vërtet, unë e thashë në fillim, krejta e meritojnë, po kush e meritojnë që të moment Se ka letarë të zonë nuk të se përdojë. Të për vitin 2015 dhe për sukses të që kanë arritin 2015 dhe. Kreti kanë të zizi vetë fokti që kanë vëtu dhe trenerë, edhe këta janë dikushë. Tu se tha dhe... Dhe dhëtë më mburë na që kemë që futbolin të sukses. Po, edhe... Po, kush e meritanë. Edhe Bekime që tha, me të vërtet nuk është forë shumë kjo artë kjo forma që kjo kriterë. A logaritë e vetëm viti që ka qenë, për shumë, 2014-2015, nëse është formacion e viti 2015, sigurim të do të putët edhe kë gjësëm stilore është tërë. Këto se kemë këtë, nëse putët të mandejnë, apo kemë një lojë kompuzioni këto. A mi putët edhe këta, po vishë me logaritë vishë këta. Këto është, nuk është të kjerësumë, në pajtonë me këto. Me që datë, unë jam trener, unë kam qenë treneri i Feronikit edhe musë në takon me emna, Ta shtecili trajner që ka punu me atalitari din edhe që ka bërë suksesin. Bërë suksesin kriterë normal. Une via fundit është me dëvërte ka qenë perfekte. Mas pakti kam su golla vitin e kalun për klasë, jo tash. Ku ka qenë sukseset, mas pakti golla, kanë shenu ma shumë t'i golla. Kanë qenë me dëvërte shumë stabil, mbrojtje, si Lapidari, si Fidani, edhe këta dy mbrojtësat me Doshlakun edhe Haqishore, me dëvërte. Po tash të katërti normal që është nuk mundu më zgjetë që atë për të pak Për me dimë si trener, që Malishoni
pa i mohu gjithë tjerë se ka qenë Gjevde Shaboni njëtë, po Gjevde Shaboni ka orë gjithë sezone dhe bëdo, ka qenë perfekt, Boja Shaboni ka qenë vetëm, do më thonë, këtër vitin. Mandej, po që Maleshoni ka qenë elementi kyç Mazber Maliqit në filozofinë temë në suksesit tonë. Një litore cilin ndoshta përëvim nuk vjen si, po për eksperta është i pa kompresë. Më thonë, mendoj që cilësia tina është doshme që këto, po me gjithat, gjithë nuk une me qenë. Edhe trenera të ne kuptoj, une vetëm kur për zhjede, jenë dilem i ki 3-4 litore që gjithë e meritoj me fut, po të pa ne do të vetëm një vërë. Më thonë, edhe neve do të kuptu trenera. Po, soj për ketë kësoj, do të pak do kriterë me pas, është, tash, une nuk pajtona që së zhjede atë një. Po mu së më tako me po që kam qenë trener ato, po të pak të në bazë gjithë ato që kam bo, atër është kjo pak me diskutu këtë punë, më analizu kjo. Do me thonë që kështë të drejtë, prapë që për thamon ose për kime ose trener ose... Ne, unë bëndaj se mendimi jam është kë. Në ashta nuk e kam mirë, në ashta jem për nuk diskutuat. Edhe në këtë rasë nuk po flasë si trener, se trener unë jem qëmë trener ende. Edhe, jem po flasë si njëri cili më këmë qenë pjesë marsi këtina viti kalendare, edhe pedo me ndimit të tërë. Jem një trener, unë para juve nuk mund të flasë si trener, ende të këmë fillu, alo s'këmë fillu mirë. Po flasë njëri cili më konë i kyqën që aktiv viti kalendare, si lapidare, do dhëtë, po tash lapidare, për shemull, po lapidare tash shëshëm edhe ato gjonat tjera shemull. I nuk ka morë karton të kushkon. Përveç cilësis edhe që ka të regu cilësi, ka të regu kvalitet, që ka të regu, ka qenë lider, kapiten, me ka të regu kultur sportive, që jënë gjonat, kriteret, cilat me dojë mos ne dojtë me logaritë të gjonat. Sepse, fund-fundit, futbolistin e trenera jënë dojtë me shfaqë gjithmonë edhe kultura të, sepse jënë njerëzit publik, janë sportista publik që i shqyqojnë trit këto edhe janë si një loj modeli. Nësë është modeli kesh me si edhe me kse, është një këtetë si një nuk dohet me ashpërbly atina, sepse është modeli kesh për gjenotat e reja që i shqyqojnë. Këto e më dësa shona po. Kërimi të disiplina ta vetëm dhe gjenësin, si më duhet këtë formacion, ka me fasuti, dhe si, ose i gjyqtar, i shes si luajnë. Nuk jam kompetent për me analizu... Ka lejtarë dhëtë që kam posër kartonat këtë. Kështu që nuk me të kanë mua të flasë për këtë formacion, por nëse e kësha bërë një analizë ka ona disiplinore, më të vërtit ka në mesin e këtyre lejtore ka lejtore shumë të disiplinuar, por ka edhe prej atyre që janë pak më temperament, normalisht nuk mundëm gjithë me qenë gjak ftoft ose gjak nxit, dikun do një lejtore është më temperament, dikun është më më i motër në sjellet e tij. Cilin do ta veçojë nga disiplina, nga jo, nuk kisha dashur me mu fut në ato konkluza, kështu që besoj dhe shpresoj që për neve gjyqtarëve të jetë ky vit që jemi fut të jetë një vit sa më i lehtë për të gjykuar, edhe pse ka pas shumë respekt, po flas për veten time, edhe kisha dashur mi publik falenderoj publikun gjithë lojtarët e Superligës, cilët mi kanë respektu vendimet e mija gjatë ndeshjeve, po ashtu klube që kanë pas një besim të kun në disa ndeshje të caktuara, po ashtu edhe trenerat të cilët me të vërtet këtë vit me deklaratat e tyre nuk kanë qenë si kurse vitet e kaluara. Donë kanë ndryshuar atë qasja trenere. Kisha shtu që dy ndeshje të cilët i ka referu, Genci kanë qenë drita Gjilani dhe Gjilani drita dhe unë mendoj se ka dhonë provimi në atë ndeshje ku nuk është e letë dhe mendoj se ndoshta që tha këto jashtë anotës ka qenë edhe këto kritere që si ka ditë e menagjoj atë ndeshje shumë të ndishme. Mendoj se kjo është me plot merit dhe me thonë e zgjedhën dhe nuk ka diskutim. Në qëfë se këthemi të përgjedhja po thëmë, dilema gjithmonë kanë me egzistu. Edhe vitin e kalum kanë pas fjallë, po prapë do të ketë. Mendimi jam është që të hiqet ketë kjo prej përzgjedhjes së një mdheqit, se gjithmonë pretendon dikush. Unë mendoj se do të zgjedhët lojtari më i mirë i vitit, dhe lojtari më i mirë i huaj i vitit, dhe ato shpërblime tjera të cilat takojnë, për ndryshe kemi po edhe gazeta, portale të cilat i kam bo një mdheqin, televizionet, gjithmonë kam pas të paknasë. Dhe më dhonë, dilema paknatësi kam e pas gjithmonë, po unë mendoj se kjo është i mirë. Kjo është e mirë, po nuk mundet me amuhu kërkosh vlerat ose ato kontributet të cilet jep një lojtar. As Ladrovcit,
ose as ati tjetrit i cili nuk është në përgjellë. Mendoj se as nuk mund të ndikoj në kualitetin dhe në ngritin e tyne. Kjo është e përgjellë e lirë, nuk mund të hynë as kusht të diktoj këtu. Pikrisht, dhe... Lapidar Ladrusi ka thënë se është votuar me të njëfshëm nga trajnerët. Ka pasur të njëfshëm? Dhe gjithashtu Faruk Satusi ka dhënë një deklaratë se ka pasur presionin nga përmes telefonata. Ka qenë kështu Faruk nëse nuk gabej. Po nëse nuk kishte telefonata, kishte pasur realiteti që jela Lapidari. Ka pasur bekim tilla? Telefono, pa pas telefonata unë s'kisha mujt më ardhë në emision. Jo, po çfarë ka presione për votuar lejtor caktuar. Telefoni është i obligueshëm ditë vetësore. Ka fjalë për presionet lejtore. Nuk besoj që do të ketë, nuk ka presione, po thonë mundet me pas gabime ose mundet në moment me tikni lejtor se kemi një vit kalendarik, po thëmë mëne, 2015, 2016, kemi loj jashtëzakonisht më dha. Nuk diskutohet edhe kontributi ati mundet me ikë të dikush, po përgjithsi, unë e po thëmë, ndoshta ka pas gabime. Beke, në që është mundet me ikë diqen një cen, Faruk, në që ullë është e shpija e këtër nera dhe kanë ditë që në fund kanë me vëtue për një mëjeshen e vitit. Këtë e kanë ditë. Edhe si të njësë, si të kanë që letën të federatës, Zafit, ka orë e ke gjelë letën, u desh me kjo. Kush është në rëndë por, kush ka ka bua, u desh me ditë. Minimum 4 lektarët ferenikit u desh me kënë në meqet vitit. E deshtëm, se deshtëm. Në e kujti, së në e kujti, kjo është realiteti që u desh me ndurë. Ta shfaru. Unë e për vjetë të kemë vëshë vëtu me vëshë. Jo, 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 O është e mirë. Ullurin, unë mendoj se kemi harru. Ulluri ka qenë edhe deklaratat të cilët i këmë dhonë, ma herët. Ka qenë një ndër lojtarët të cilët e ka bajt fazën e sulmit. Tash të kemi tre lojtarët të cilët konkurojnë në fazën e sulmit. Kemi Kastriotin, kemi Golçenusin e mirë, atë Kurtishaj dhe kemi Ullurin, mos harome. Kemi Gjevde Qabanin. Tash këtu fillon, dhe është a ishtë dashë më bërë një përgjedhje e dytë. Po thëmë, këtu tash ti kini Gjevdet Qaboni ku ti shi bekim su kongar. Po tash Gjevdetin e shtimi e lumi Gjevdet Qaboni ka lut Veronikën perfekt. Ka lut drejt që ke posigjelitor ti zbjem në fol për tonë ashtaz. Jo, na fol për tërësisë. Është një dorë ndërta me cilësi. Ja çdo gret. Unë e thash edhe 19 vende janë aty. 19 vende. Nuk diskutohet. Mirë është që treneri është i pakontestueshëm. Po të kishen vetëm fituesi i kampionatit, të kishen dikush tjetër fituesi kupës, dikush tjetër do të kishte konkurrencë. Prapë do të kishte, jo, prapë do të kishte, domethënë dilema pse ose, domethënë këtu është, nuk diskutohet që Ferronikeli i ka meritat e veta, nuk diskutohet që vendi i dytë Besa, finalisti Trepça 89, edhe kemi, nuk kemi asnjë lojtar të Prishtinës, nuk kemi asnjë lojtar të Dritës, nuk kemi asnjë lojtar të kujna ekipeve tjera. Kështu që kjo është, po, kjo është që mos harromi Milot Rashica vjet ka qenë 6 muaj. Nuk është në formacion. A po kupton? Te Milot Rashica tash kur djep punës për ditë. Jo. Koncepti Milot Rashica. Jo, tash Milot Rashica tipik ka firmë telefon bekim. Ha? Milot Rashica tipik ka pas njerëz me intervenu. Si mund mos gjej sportistë vitit Alush Goshi, ai Alushi para Milot Rashica do bisedojm tani. Kjo është jam me kjo, kjo është me vajtu bekim. Jo. Me vajtu e priti çfarë? Tash po vjen puna të sportit me vitin. Pse Miloti nuk është fut në formacion? Ka luajtur edhe 6 muaj. Po pse nuk është fut pikërisht? Ktu thashë në fillim. Da jo ku jën për vjesht po, Miloti nuk jën për disa kritere, un po them. Do disa kritere. Edhe shkon pi vjesht në zgjonin e vitit dhe lun. E lypin ekipet evropiane. Zgjedhja e sportit të vitit se po os lund tën kur rezerv. Atëherë do të kalojmë tek çështja e futbollistit të vitit, e cila po ashtu po ti reagime është zgjedhur siç thamë në fillim në kronik, Enis Alushi mesfushori Saint Paulit dhe i përfaqësuesës së Kosovës. Trener Gani, si ju do kjo zgjedhje Enis Alushit? E tha se do të duhet të ishte një futbollist nga Superliga më i mirë. Zgjedhje nuk duam të komentojmë sepse ajo është ato zgjedh ne trajnerët nuk e zgjedhim ato, domethënë është komisioni adekuat federatë çesë. Trajnerët e përfaqësuesës sipas. Përfaqësues, po, ajo është domethënë çështja dhe ne duhet gjithmonë me respektu mendimin e tyre sepse drejtën e dikujt duhet na pëlqej duhet gjithmonë me respektu. Kjo është një lloj hyrna të etikën e profesionit tonë gjithsesi. Secili ka drejt në formën e vet. Kto duhet me respektu gjithmonë. E tash, çështja është se a ka merituar apo tjetër kush nuk do më vin ato. Por unë mendoj që do të me futash se realisht, ne, unë thash për majrët, ne kemë këtë kampionat, kjo që është, kjo nivel që është, pa fojnë e trajnera, pa fojnë e lojtarëve, pa fojnë do shtë edhe donatorët që të jonë ljodha dhe cilët do thonë me shumë vujtje, do thonë arrit në jetë, sigurin, këto të pak të në këto kushti që kemë minimale, por kjo është kampionat i unë.
edhe ne këto jemi, ne jemi pjesë e këtij kampionati, edhe ne do të më bëjmë shmos që këtë këta aktër këtij kampionati që janë, në farë forme me motivu me diçka. Edhe në këtë formë unë kisha fut, edhe domethënë futbollisti më i mirë kosovar, diskutohet, edhe diskutohet që gjithmonë kanë përparësi lojtarë të përfaqësuesës që janë jashtë kampionatit tonë, sepse është niveli më i lartë dhe realisht e kanë përparësinë. Por, për hip të respektit të punës që e bojnë këta lojtarë këtu, është dashur me fut, mendoj, edhe futbollisti më i mirë kampionatit tonë të Kosovës. Mendoj që edhe në varë balansë, sepse edhe dha bekimin e kësha jek me eliminu këto paknajsi, komplet këto, vetëm lojtari më i mirë i kampionatit, Kosovar, edhe futbollisti më i mirë Kosovar, të pëthonë në përgjithë. Unë mendoj se... Futbollit Kosovës. Një loj sugjerime, mendoj njës doj këshile, unë... Për talon. Dhe kemë, si ju duk, e një Salishi, Alushi, po, dhe së të vitit? Po, tash, pëthonë, për gjithë kanë ka pasë hapsirë, kemi po ndeshin e fundit kundër Shqipërisë, ka pas një paraqitje të mirë. Ata të cilët e kanë votu, ndoshta kanë ditë pse kanë votu dhe kanë pa që është më i arsyeshmi. Po thëmë, hynin tem parëzët Faruku edhe për Milotin, ndoshta Milotu merë pjesë në përfaqësuesin e Shqipërisë. Tash, është ndoshta ishte dashur të zgjidhet masi përfaqëson Shqipërinë, ishte dashur të zgjidhet në pjesën tjetër. Tash, këtu janë disa kritere që edhe ata i kanë parasysh për lojtarin më të mirë. Po themi na se kemi votuar, na e kemi pas 11-ën e Superligës. Për reputacion të Shqipërisë, për ata edhe ka dorë dështa jashtë kësaj. Mendimi im është ka pas lojtar të tjerë, vetëm ti përmendi disa statistika të Enis Alushit. Statistika me klubin e tij, Berisha, për shembull, vetëm ti them disa statistika. Ki ato po çështje shijes është. Ka zhvilluar 21 ndeshje gjatë vitit kaluar, në shumicën e tyre ka qenë në rezervë ose dhe i lënduar. Për i tyri ka vetëm 2 asistime, as një gol. E marim shemblën me Bernard Berishën, i ka 27 deshje në vjesht, 21 në pranverë, për i tyri 10 gola gjatë 3 vitit dhe 14 asistime. Cili ka tregu, ka bot diferencen, jo vetëm kampiona shqiptarë. Kaluajtë në Ligën e Evropës, ku ka bot diferencen me Lokomotivën, me Sportingun, me Beshiktashin, klube që Barcelona është fështirë me mbujtë. Do tëtë, këtu tash, do të më bazohet në ato që ka bu. Mendimi jam është Shijem, është Bernardit. E Nisa Lushi ka zhvilluar 3 ndeshje me përfaqësues në Kosovë, Bernardit 2. Ama ajo është e drejtë ekskluzive aty, ne do të më respektojmë. Ona shem vetëm Bernardit sepse është edhe Fanol Perdedaj, kolektor tjetër Mërgim Ibrahimi që dha 2 gola me Gujnë. Po ajo që bëhet vendimet e secilit do të më respektojmë. Ja, Jezus. Po ka bekimi, ka bekimi ata që kanë zgjedh, dashka kanë poçë ashtu që kanë zgjedh domethënë. Atë më ofron gjithmonë ato që ne jemi me shpreh mendimin ton, secili mendimin e vet. Ki drejt, absolut. Unë e shon dashta ndryshe, bekimi është ndryshe, treneri ka nesh ndryshe. Ti je ndryshe. Nuk diskutohet se duhet të më respektoj vendimin secili. Po në këtë rast, na tash po folëm se më pas nuk i dimë edhe në bosh çfarë kritere është zgjedhën nisi si futbollist i vitit. Në mund na më gabu tash më fol. Se na shtat varet ju ka qit federata kriteret edhe ata që kanë zgjedhë din kriteret dhe kanë zgjedhë. Na nuk i dim. Po. Unë po flas në përgjithësinë apo folëm. Unë mendoj se Enis Alushi nuk ka mujtë me hinë konkurencë, as me Milot Rashicën, as me Bernard Berishën, s'po hinë tjertë, pse s'ka mujtë. Milot e konë këtë sezonë e galu në litore, këpë litore matë mirë. Pejve dhe shkën vitjeze, shkelqen e lipin e klubet matë mua evropionë. Bernard Berisha lunë Evropë, Bernard Berisha lunë Evropë, e lipin ekipet matë mua e mu transferu në Irin Anzhi. Shtyën ekipet evropionë matë mua e, se cile ekip do të amërë të ketë në ekipë. Po të mos kishte sukses, nuk do ta realizonte. Unë nuk dyshoj në cilësitë e Enisit. Nuk diskutohet që është djali punëtore perfekte, nuk diskutohet që është e ardhme, ka cilësi. Po ti vetë the statistikat e Enisit. 21 ndeshje, po 21 ndeshje vetë ku formacion hiç, u kanë lëndu. Ata janë Enis Alushi që ka ardhur galib. Ndeshje nuk kaluat. Po, ka ardhur që ka ardhur Enis Alushi që ka luajtur në lojë me Shqipërinë, lojë për çem, lojë më shumë ku lojë reviole, që ka luajtur mirë, u paraqit mirë, më bosh për televiz. Jo. Unë mendoj se marë ahole u konë për mendimin tem, mendimin jam personal, më shpodhë Behar Malicis për 30 vitit. Pse mos më shpodhë? Qka i ka mungu Behar Malicis mos më bosë për 30 vitit në Kosovës të vjetë? Do shashti nuk e kanë morën përfaqësuese. Qakoli dhe që kanë morën përfaqësuese. Që nuk është lejtari përfaqësuese. Po pra po ta me thave bekime dhe treneri. Nëse veç e kanë zjedhë jashtëm, okej, në regull, edhe unë pajtona me këta që duhet më zjedhë se duhet me respektu Superligën. Do të më respektu ligën tonë, do të më respektu trenerat dhe futbolistët që po luajnë të ligën të na, të paktën mundin e trenerat që kanë punuar ata djemë që kanë mundat ndjerës,
Më shpallë njoni për matë mirëve këtu, kampionatin e Kosovës. Kjo, unë mendoj që kjo këmë qenë, prapë pa thamë se cili e ka mendimin e vetë, prapë si dim kriteret që zgjedhë dhe tha, prapë është me që ta trenejemi respektue vendimin e se cilit, por unë mendoj se këtu ndoshta ma mirë është prapë, po thamë mësme zgjatë mandena se nuk i dim kriteret dhe mësme i mane, por unë mendoj se i mora shemën me Lotin e Bernardin, nuk kam ujtë me i në konkurenca a i nisi me këta dhe me asë të një. Nuk është ndoshta... Ka ma shumë bekim, nuk... Po të temin, pjesëmarja më përfaqësu se ndoshta është kriterë. Po edhe në ekipe, për shemën, më starromi, edhe kemi lojtarë të cilët edhe në Shqipëri bojnë paraqitit mira. Kemi edhe në Evropë... Dividen Lati i figo atyre. Absolutisht, dhe me thonë, e këtu është ajo në qëfëse është kriterë, për shemën, lojtari përfaqësusës, ka vend për gjithë, ka vend për gjithë, po letë mbetë ndërgjegjin e tynë ato të cilët e kanë votu dhe kanë pa të arsyshme, për ndryshe, ka vend për kritika, mirë që po kemi lojtarë të cilët, po mundemi mi futë në këtë rrenë, po kjo është i mirë që ka në numërt madhë dhe ndoshta ma e mira e Milotit është që është top lojtari më i kërkum të ashtë na fatin kalimtarë, zësa që të zgjidhët një futbolisti i vitit në Kosovë, kështë që ajo është ma e mirë. Jo mërë, du me qenë atë gjithë, ne du me qenë krenar me këta djemë që him konkurencë me shkune për e kripet maja dhe mone, edhe me këta djemë që edhe në këtu kontributin në Kosovë likre, përse me të vërtit kolitor cilësore dhe kolitor punëtore dhe nuk më vënd të citë e këtune djemëve. Kushtet që jemi na dhe mone, që kemi që luat futbolit dhe na dhe mone, kësi kushtet që nuk i kemë kushtet asë për afert me të Evropës, dhe më thonë nuk diskutua dhe apun. Është e mirë, dhe mund do të mundi e na se cili për neve krenar, kur koksin konkurencës shnosh, e kur e njëm, përshamë, kur njëm se cili për neve që njëmi Lot Rashid, ose një Bernard Berisha, ose një Alusha, kur pamarësisht cili, e lypë një klub e vërë, po na se cili për neve do të me dollë me festu, me qenë të knoqën. Edhe dhe është zoti, që gjithë mund të kjetë kësi konkurence. Une për vetë me thonë drejten, me sinë që drejten matë madhë, gjdo futbolist kosovar që e shatë, dikun që lunë, që lunë, dhe në kam dëshirë me po ndishe ka lunë. Edhe me të vërtet, në gnoqët shpirtit të po një militar të Kosovës, që me të vërtet, edhe na bre, edhe na jem dikush, edhe na pëmëshmi, edhe mërvesh. Kështu që shpesaj edhe uraj, maspori uraj shëndet gjithëve aty, edhe jash kush lunë, edhe këto që edhe uraj sukses që në tarën me shumë shpirt, gjitha ta që kanë mundësit lunë në përren, në për ekipe, jash zakonisht muaj. A të fejme i pak edhe të gjenci, me ndo se do duhet të zgjilin edhe ansurët më të mirë? Sigurisht një ndeshje drejtuat nga 4 gjyqtarë në faktin e lansuar të asistentat janë pjesë përbërëse pjesë kyqe e zhvillimit dhe në parvojtjes lojës të futbolit, kanë përpara janë qujtë ansorë tash janë asistent, dhe më thonë asistojnë gjyqtarin kryesor. Nuk kemi asistentat që janë shkëllqyër, po nuk më përket mua të ashtë flasë a duhet, a duhet, janë komisionet, organet kompetentet federatës, cilat e analizujnë punën, besoj që edhe në webfaqën e federatës futbolit janë shpallë, me notën mesatare, është kalkulu nota mesatare dy asistenta më të mirë të vjeshtës. Cëllë tjenë, nësën? Kanë qenë Fatlum Berisha dhe Edmon Zeqiri me notën mesatare më të larë gjatë sezonës zeshtore. Përsoj përket shpallës e tyre në një ceremoni, si ishte ajo dje, nuk zdi që të themë, është komisioni përkatë, me ndoj që në një të ardhme mundet edhe të zhjithën. Ju si gjithore vitit, jeni bërë gati për UEFA, me qenë se pritët që shumë shpejt të pranohemi? Normal, gjithdo gjyqtar, cilët jemi tash për momentin në Superligë dhe mendojmë që kemi një mosh që mund të arrim UEFA-n dhe FIFA-n, është absurdit të mos më ndërsh dhe mos të ndrësh të shkosh në një kompeticion të tjilë dhe të bësh një gjyqtari, një organizate cilë është më e modhe dhe se OKB-ja, ndërsh ta. Me disa gjëra është më e modhe, lirësh mund të themë. Kështu që nuk mund të themi që jemi 100% pregatitur sepse ka dhe gjëra tjera në futbolin e Kosovës dhe klube ndërshëta nuk janë ashtu të pregatitura sepse nuk e dim ende se që farë nga pret kur të pranohemi, por besoj që kemi kvalitet, kemi një plejad e re gjyqtarëve që cilët jemi të dhënë maksimumin vetëm e vetëm që të mos të gjykojmë ndeshjet e futbolit, po të drejtujmë ato. Mos të jemi gjyqtarë, ne të cilët të gjykojmë ndeshjet.
edhe kisha me bu një farë apeli edhe tek mediat që mos ti themi gjyqtar, apo kuptan, sepse gjyqtari është tjetër, ne e drejtojmë një ndeshje. Nuk i vut as një amon edhe nuk i shohim në fushë vetëm i lojnë lojtarët luan. Po, ku po duhet me dalë që ne duhet ta drejtojmë një ndeshje. Mos jemi ata se cilët jemi në qendër vëmendjes dhe besoj që kemi cilësinë e duhur, jo vetëm unë sepse unë jam shpallë si vjet, gjyqtari më i mirë, mundemi të kemi viteve të tjera gjyqtarë të tjerë të cilët e meritojnë. Kam pas fatin unë që të jem si vjet gjyqtari. Normalisht viteve të tjera mendoj që ka në ligën e poshtëm gjyqtar që janë të mirë dhe besoj që me komisioni do t'i fut ata dhe do të jetë një konkurrencë shumë e fortë dhe të jemi edhe një pjesë kolegëve tonë evropianë. Sigurisht na pret. Jemi kompetent për me fol për gjyqtar, se më duhet të thosh Genci këtu domthon, jo që është këtu prezant, po me të vërtetë është referi i cili është për lakmi. Kohë gjyqtarë të tjerë dhe më nuk diskutohet. Por çka është me mirë të gjyqtarë dhe më honë, gjyqtarë nuk lidhen për klube, janë klubet sa janë përgatitur as janë. Gjyqtarë duhet për vetë vetën. Unë mendoj se gjyqtarë në Kosovë kohë jashtëzakonisht cilësor, nëse ne i lojmë ata me ndonë drejtsinë ata që është dinë. Nëse nuk i bëhet presion, nëse i lojnë të lirë, se po gabojnë referë të ligë kampionëve, edhe kur gjë s'po bëhet kur gjë. Te na një gabim e bën, ku me di qka bu, po gabon. Me rëndësi është referi mos me gabu me qëllim. Qëllim mos me posë caktum. Se gabime tendencë, qëllim mos me posë. Po ndryshe gabime ndodhë. Po një sugjerim i vogël që me qenë ndashta shumë takon mu hiq, se s'jom kompetent për atë punë, po një sugjerim i vogël është që gjyqtarët e Kosovës duhet jenë përgatitur fizikisht. Nëse je përgatitur fizikisht, atëherë edhe psikikisht nuk bjen. Se nëse mund me vrapu ti edhe psikikisht, i do më unë i shlodhën. Por nëse lodhësht fizikisht, atëherë lodhët edhe psikik. Edhe nuk mundesh me qenë prezent dhe nuk mundesh me qenë aty me do drejtësinë tamam çu duhet. Apo nëse je i prega, unë tham për shkak treshës referat Maqedonis që kum luajt 8 vjet atje, Aleksandër Stavrevi me grupin e tij, unë ishi çaj lojt veç për ata treshe. Nuk kanë kur gjë më shumë Aleksandër Stavrevi se gjë në muzo. Kur gjë nuk ka, 8 vjet më ka referuar shtrefe, referon tresha i shënon për lojt e Evropës e referojnë. Kur gjë nuk kanë më shumë. Po kanë përgatitje fizike. Kam përgatitje fizike më shumë se sa më shumë i përgatitur referi, nuk mundet me gabuar, se është 2 metra, nuk mundesh më thonë edhe ti pse? Sa ajo është ato ofër. Kështu që ish, një pjesë e madhe referve, një pjesë e madhe referve në Kosovë, nuk janë përgatitur as sa duhet me drejtuar një ndeshje me çit ritmin që është këtu. Po tash gjend nëse rritet ritmi atë çka të ndodh. Edhe më bëhet edhe domthonë edhe më problem. Kështu që një sugjerim i vogël, mu përgatit fizikisht ai që ka ndërmend me krye këtë profesion. Edhe del më mirë për ato, edhe del më mirë për ekipe, edhe del më mirë përgjithësi për futbollin. Për futbollin na pret një stinur pranverror mjaft konkurruesi si për luftën për titull, ashtu edhe për mbijetesë. Ganisi Diut, trajneri më i mirë i vitit 2015, ku do të jetë në pranverë? Duke pushuar apo duke drejtuar në vetë? Po më duket çdo ditë në mision tek. Si analist, si analist. Për momentin ku shtrem nuk ka asgjë konkrete, do thotë realisht tash me pranu, kem pas disa biseda me do, interesimi është, nuk kem ahoj, por kur që s'ka konkrete asgjo, për momentin asë kundisht nuk ka. Thu se me të refshin të të nëndë jeni në bisedime, ka diçka? Unë nuk e kam princip, do thët me komentu me se e klube kur bisedet, dire sa s'kryjit, ato e kam princip. Nëse klube dalin me deklirat, atë unë nuk e mahoj nëse kom bisedu, po unë e i pari nuk dalë kur. Atë ka thonë të të noshe, nëse ka thonë të të noshe, atë e reprenë, nëse jo, nëse prenej. Ja, bisedime ka pas, edhe, po nuk ka asgjë konkret, edhe për momentin, për asë një klub, prit e shijet, po mendoj që tash vesh, edhe prej ditës njësë, vesh që gjitha klubet vesh fillojnë ato faze prajitore, dhe kur fillojnë faze prajitore, mendoj që vesh, mo nuk ka vend, do më thonë, për me gjithë ndë një klub, kështu që mbetet të shijet, nëse jo, atër do të pëshaj, se jo, nuk bëhet nomi. Me gjithat, një bekime është trajnerit Farukoveç, fillon karjerën, që e rrë shumë sukses. Me dëshë që do trajner
kur po shë nuk është mirë, i mungon puna, por ne jem si një loj mollin treg, nëse vjen dikush me kërku me ble, nëse jo, atë ne do të me priti. Kështu që nuk bore gjithmon prej neve. Ajo që më rëndësia është që ne gjithmon e kemat motivin, e mjaftushëm, për me punu. Thon, edhe me dhonë maksimumin tonë profesional, pa marë si shkushkojmë. E tash bore gjithmon prej shumë faktorëve tjerë, nuk bore veç prej neve. Kështu që për momente po them nuk ka asgjë me asnjë klub. Atëherë Bekim, çfarë po ndodhte drita, nuk keni filluar përgatitjet, ka lajme vetëm për lojtarë të larguar, sidomos kampionatin shqiptar. Lajmi mirë që tek ne... Po kemi që kam e dhonë. Po kemi, dhe më thonë, sidomos në këtë gjysmë stinor, jashtë rezultateve, kanë dalë në si përfaqe, po thonë disa lojtarë me lojra të tyne, kanë qenë lojtarë të mirë, po thonë jo në dëshmu dhe vlera e tyne tash, po thëmë, është pa duke bu kërkesat të mëdha ekipet, po thëmë, nga Shqipëria. Më starumi ata lojtarët të cilët na i patë marë në fillim të kampionatit, shumica tyne kanë qenë lojtarë dhe pa angazhman në ditët e fundit i kemi marë dhe, po thëmë, atë mënyrën e lojës dhe filozofin të cilën e kena apliku, po thëmë, jo me shumë garkes, po me knatësi dhe duke i rritur këta djemë, ka bo që të dalin si përfaqe. Duhet të shohemi, po thëmë, kemi një takim me kryesinë e klubit në mbrenë kësaj jave. Gjithë të emrat të cilat po flitën, atëherë klubi është... Një Ramadoni, tek Partizoni, po, Tërdan Qerkini, tek Flamurtari, Festim Krasniqin, provat e Partizoni, Alban Shilova, së dole, së të të larguëm nga drita, është larguar atë lajmë Graziu, është një lojtar të larguar. Po thëmë, këta janë lojtar të rinjë, të cilët, ja dhe jonë perspektive dhe nuk duhet të ndalor, po është një farë seriositeti dhe një mënyrë profesionale që mënyrën se si duhet të largohen nga klubi. Në mendoj se ai klubi cili jep një kontribut, sa do kudo për këta djemë, duhet me pas një anë reciproke ku është e mënyra morale që ti drejtohen klubit, jo me një farë mënyre ansore të ikën për klubit, po thëmë, pamarësisht, arren dy ditë ose dy vjetë. Po thëmë, diçka kështu ashtu. Tregu i Kosovës është shumë i hapëm për Shqipërinë. Mos harrojmë mënyrën se si i marrin këta lojtarë. Unë po mendoj se kostoja shumë është e vogël këta lojtarë të cilët po shkojnë në Shqipëri. Me një kosto më të lartë marrin lojtarë nga rajoni dhe nuk kanë cilësitet të cilat lojtarët tani kanë. Mos harrojmë Bernardi se si ka shku prej Besës. Mos harrojmë Mazreka ose Leoniti me çfarë kosto tash janë lojtarë të cilët kalojnë shifrat 1 milion. Unë mendoj se këtu duhet të ndalemi, mos t'i çojmë këta djem vetëm në prova. Unë mendoj se sicili lojtar i cili shkon në Partizan, Skënderbej ka mundësi të luajë. Kualiteti i tij nuk diskutohet. Mos harrojmë një Milot Rashid që shkon prej Vushtris në Vitesë. Ai Bernardi hapa ti ka marr prej këtuit. Cili lojtar në Shqipëri ka dalën prej akademisë dhe tash krahasohet me Bernardin edhe merr 1 milion. Mendoj se edhe këtu është të punu, edhe në Kosovë është të punu. Kemi katër lojtarë të cilët kanë qenë prej sondeshjeve të Skënderbeut, kanë qenë formacion bazë. Jon lojtar dalën prej çtyne trenerave, domethënë prej futbollit të Kosovës. Këtu duhet me pas një mendoj një seriozitet, edhe ata menaxherat të cilët piqohen. Nuk mund të mirret një lojtar të futet në kerr dhe të çon 2 ditë në provë. Ajo kërkon botë nuk ekziston. Ai humb vlera atij lojtari. Unë mendoj se janë kontakt me klubin fare. Absolutisht. Janë kontakt, po janë videot, janë incizimet, jo lojrat e tyne dhe mbas tyne lojtari mundet të bën kontratën. Jo të shkon për 2-3 ditë në prova, sa mundet një lojtar të mbjen mund sy për 2-3 ditë. E din edhe treneri. Është ki fazën përgatitore, ki program i cili nuk t'jep ty diçka me pa, me vrapim me pa të vrapu lojtarina. Kjo është, në mendoj se si cilë lojtari i Kosovës, si cili del, si Ilberi, po ashtu Elçani, po ashtu Krasniqi, Sahiti. Samir Sahiti. Absolutisht, nuk duhet të shkojnë prova këta djemë. Këta djemë duhet të shkojnë direkt në shkrujnë. Se mas 2-3 viteve, unë ju garantoj që kjo Ilber Ramadani ka me pas përfitimet jashtëzakonshme Partizani prej tina. Do më thonë... Po drita përfitoj diçka nga transferi ti ose i Qerkinit? Ata kanë kontrat me dritën, do më thonë njën lojtar dritës. Në biset me kryesin e klubit, du të arrijet një kompromis mes Partizanit dhe dritës,
për gjithë ta lojtarë. Mendoj se ekipet e Shqipërisë në një farmase janë duke na nënçmuar, nuk hasin në mirëkuptim dhe në marrëveshje të cilin duhet me pas. Unë mendoj se nëse kërkojnë një lojtar duhet të thirrë ekipën konkrete dhe të bisedoj që është statusi atij djalit. Jo si bekim ta marr Farukun ta çoj diku ndërsa ky është në kontratë me Llapin ose me Vushtin. Mendoj se disa sene do të kristalizohen këto. Qëllimi është që këta lojtarë të shkojnë përpara, nuk diskutohet, po mos harrojmë se duhet një far obligimi moral edhe ndaj aty në personave, individëve ose klubit të kenë. Jo vetëm të shkojnë atë klub dhe mos të kenë kurrë far obligimi, ndërsa ai klub e rrit, ja mundson, për shembull, konkretisht kemi para 6 muajsh kemi qenë këtu në emision, Ilberi ka qenë në prova në Vllaznit të Shkodrës, mos harrumi, nuk ka kalu. Sot shkon direkt bën marrveshje me Partizanin. Domethënë, është një far rritje e tina. Edhe ne si klub, edhe unë si trener, kemi kontribu që ai djalë ta firmohet ose Festim Krasniqi ose Shillova. Mos harrumi Shillovën kemi ka qenë lojtari i cili kemi marrë pi ai valiz, lojtari i cili nuk ka bo pjesë në planet e tyne dhe te ne shënon 6 gola. Tash, ai do të me pas një obligim ndaj klubit, se ky klub e boni një lojtari i cili nuk ka pas gola ndoshta gjatë të në karierës tina. Kjo është, domethënë, duhet të kemi pak kujdes edhe ndaj klubeve në këtë aspekt. Gjens, pranvera më vështirë se vjeshta për gjyqtarët? Normalisht gjithmonë. Ikë zëvoni pranverës apo jo? Gjithmonë thuhet pranvera nxit. Por besoj që nuk do të kemi problem. Është fut një farë vendisimi tek klubet, tek lojtarët, po ashtu edhe tek trenerat. Është bërë një farë harmonizimi mes trenerave, lojtarëve, gjyqtarëve. Mund të them lirisht jemi bërë një familje, sepse jemi gjithë siç e tha edhe treneri Porzot, Kosova është shumë e vogël, kështu që jemi shoqënuar dhe secilin e njeh karakterin e tij dhe personalitetin e tij. Mendoj që ka më qenë një kampionat shumë interesant, sikurse kampionati i kaluar. Dim se Faronikli gjithë ndjeshët i ka luajtur si musafir. Besoj e kam thënë edhe një herë këtu në studion e juaj që kemi qenë edhe na një plus i madh i atij kampionati, sepse të bëhet një kampion dhe të vihet kampionati në një pikë ku të vendos ndeshja e fundit, atëherë do të thotë që arbitrimi, gjykimi ka qenë në nivelin e duhur. Nuk ka pas kontestime të mëdha, edhe pse gjithmonë nuk jemi të pagabushëm, gabojmë, por Faruk e tha mos të jetë gabim me qëllim. Dhe besoj që pranverë të përgatitemi sa më mirë, vetëm kemi filluar të përgatitemi. I kemi normat fizike të cilat janë të parapara me normat të FIFA-s dhe UEFA-s, të cilat i mbajmë 2 herë në 6 muaj. Komisioni është duke punuar që ne të jemi në përgatitje disa ditë në Shqipëri dhe besoj që me angazhimin e gjithëve dhe me punën të cilët do ta bëjmë gjatë kësaj përgatitje dhe besoj të jemi të qetë ta kryejmë punën tonë, sepse nuk mendoj që ka arbitra që do të futen në ndeshje dhe ta dëmtojnë dikën. Ose do të ketë telefonata. Jo, telefonata s'besoj që do të ketë, por besoj vetëm po duhet të bëni farë lloj apeli që edhe Faruk e tha më herët, të jemi të qetë ta kryejmë punën tonë. Ka kush mirët me neve, janë komisionet profesionale, është një komision që po drejtuhet nga një ish gjyqtar i mirë njohur, siç është përparimi, dhe besoj që do të jemi të gatshëm ta çojmë kampionatin deri në fund. Atëherë, unë ju falenderoj shumë që ishit sonte në studion e Arenës në Tribuna Channel dhe dëshiroj suksese në karrierën e juaj. Faleminderit. Faleminderit shumë.